A ndiheni ndonjëherë të lodhur pa arsye? Zgjoheni në mëngjes dhe megjithse keni fjetur mjaftueshëm, trupi juaj duket sikur nuk keni pushuar fare? Keni dhimbje muskujsh, ngërçe në këmbë apo ndonjëherë ndjeni se zemra ju rreh më shpejt se zakonisht? Studimet tregojnë se mbi gjysma e njerëzve nuk marrin dot mjaftueshëm magnezium. Dhe për shkak se trupi nuk e prodhon vetë këtë mineral, çdo mungesë do t'ju shkaktojë probleme shëndetësore. Sot do të zbulojmë pse magneziumi është kaq i rëndësishëm. Cilat janë shenjat që nuk duhet i injoroni dhe ushqimet më të pasura me magnezium. Le të fillojmë. Një lodhje e vazhdueshme dhe mungesë energjie. Nëse ndiheni të lodhur edhe pasi keni pushuar mirë, shkaku mund të jetë mungesa e magneziumit. Ky mineral ndihmon qelizat të prodhojnë energji përmes metabolizmit. Kur ai mungon, prodhimi i energjisë bie dhe çdo aktivitet qoftë edhe më i thjeshti. Ju lodh më shpejt. Trupi juaj fillon të ndjejë një djegje të brendshme të energjisë, si të ishit gjithmonë pa energji. 2. Ngërçe muskulore dhe dridhje. Një nga simptomat më të dukshme të mungesës së magneziumit janë ngërçet e muskujve, zakonisht në këmbë, te pulpat apo në shputat. Muskujt kontraktohen papritur dhe nuk relaksohen lehtë, duke shkaktuar dhimbje që ndonjëherë zgjat edhe gjatë natës. Magneziumi ndihmon muskujt të qetësohen pas tkurrjes, ndaj pa të ndodh një ngrirje e muskulit që shkakton ndjesinë e ngërçeve. 3. Ankth, stres dhe probleme me gjumin. Në mungesë të magneziumit, sistemi nervor bëhet më i ndjeshëm dhe trupi humbet aftësinë për të qetësuar natyrshëm. Mund të ndiheni më të tensionuar, të shqetësuar pa arsye, ose të keni vështirësi të bini në gjumë edhe kur ndiheni të lodhur. Kjo ndodh sepse magneziumi ndihmon trurin të prodhojë GABA, një substancë qetësuese që lehtëson ankthin dhe përmirëson cilësinë e gjumit. Në mungesë të tij, trupi qëndron si në gjendje alarmi, duke mos e lejuar veten të pushojë plotësisht. 4. Rrahje të çrregullta të zemrës. Zemra është një muskull që varet shumë nga magneziumi për të punuar në ritëm normal. Kur niveli i tij bie, mund të ndjeni rrahje të parregullta, ndonjëherë shumë të shpejta ose të forta që krijojnë ndjesi pasigurie. Në raste më të theksuara, kjo mund të ndikojë edhe në tensionin e gjakut, duke e bërë atë të rritet ose të ulet në mënyrë të papritur. 5. Dhimbje koke dhe migren. Nëse keni dhimbje koke të shpeshta apo migrena të forta, është e mundur që trupi juaj ka nivele të ulta magneziumi. Ky mineral ndihmon në relaksimin e enëve të gjakut dhe në stabilizimin e sinjaleve nervore në tru. Pa të, enet e gjakut kurren më shpejt dhe ndjeshmëria ndaj dritës, zhurmës dhe stresit rritet, duke shkaktuar dhimbje koke të forta që përsëriten çdo ditë. 6. Kapsullëk dhe fryrja abdominale. Magneziumi ndihmon zorrët të lëvizin në mënyrë të rregulltë. Në mungesë të tij, sistemi tretës ngadalësohet, gjë që shkakton kapsullëk, fryrje dhe ndonjëherë edhe dhimbje barku. Në fakt, shumë laksativ natyral kanë në përbërje magnezium. Kjo tregon sa i rëndësishëm është për funksionimin normal të zorrëve. 7. Rënje e flokëve dhe thonit të dobët. Kur mungon magneziumi, trupi nuk përthis siç duhet lëndët ushqyese të tjera si kalciumi, hekuri dhe vitaminat e grupit B, që janë thelbësore për flokët dhe thonit. Si rezultat, flokët bëhen më të hollë, thonit më të brisht dhe lëkura më e thatë. Këto shenja shpesh shfaqen vonë, por janë tregues të qartë të mungesës afatgjat të këtij minerali. 8. Dridhje, mpirje dhe ndjesi shpimi. Këto janë shenja të dëmtimit të lehtë të funksioneve nervore për shkak të mungesës së magneziumit. Në raste të avancuara, nervat fillojnë të dërgojnë sinjale të parregullta, duke shkaktuar ndjesi shpimi në duar, gishta ose këmbë. Këto ishin shenjat që nuk duhet t'i injoroni. Para se të vazhdojmë me disa nga ushqimet që duhet t'i përfshini menjëherë në dietën tuaj, do ju luteshim të na bënit një subscribe dhe na lini një koment me shenjat që keni ju. Frutat e thata dhe farat super, ushqimet e vogla me fuqi të madhe. Bajamet, arat, fistikët, kikirikët dhe sidomos farat e kungullit janë një nga burimet më të pasura me magnezium. Një grusht i vogël në ditë mund të sigurojë deri në 30% të nevojës ditore. Këto ushqime janë gjithashtu të pasura me yndyrra të mira, proteina dhe fibra, që i bëjnë të jenë perfekte për një vakt të vogël në mes të ditës. Ato ndihmojnë në përqendrim, reduktojnë ndjenjen e stresit dhe mbajnë sheqerin në gjak të qëndrueshëm. Mund t'i shtoni në kos, sallat, tërshër apo t'i konsumoni si një snack të shëndetshëm gjatë punës. Perimet me gjethe jeshile. Burimi natyror i qetësisë dhe forcës. Spinaçi, brokoli, rukola dhe lakra jeshile janë ndër perimet më të pasura me magnezium. Përveç këtij minerali, ato përmbajnë shumë hekur, kalcium dhe vitamin K, që forcojnë kockat dhe përmirësojnë qarkullimin e gjakut. Nëse i konsumoni të freskëta në sallat ose të gatuara lehtë me avull, ruani shumicën e vlerave ushqyese. Vetëm një pjatë me spinaq të freskët mund të mbulojë rreth 20% të dozës ditore të rekomanduar nga mjekët profesionistë.
Prandaj mos harroni. Një pjatë me perime jeshile në ditë është një dhuratë për trupin tuaj. Drithërat integrale e energji që zgjat. Tërshëra, orizi, kaf, quinoa, buka integrale dhe farat e linit janë burime të shkëlqyera magneziumi. Ato ndihmojnë në ruajtjen e nivelit të energjisë gjatë ditës dhe përmirësojnë funksionin e zorëve fal fibrave që përmbajnë. Në vend të bukës së bardhë apo orizit të rafinuar, zgjidhni versionin integral. Trupi juaj do t'ju falënderojë. Një mëngjes me tërshër, fara chia, pak mjaltë dhe fruta të freskëta është një mënyrë ideale për ta nisur ditën plot energji dhe qetësi. Peshku. Për zemër të fortë dhe mendje të qetë. Peshqit yndyror si salmoni, skumbria, toni dhe sardelet janë burime shumë të mira të magneziumit dhe acideve yndyrore omega 3. Këto ndihmojnë në mbrojtjen e zemrës, ulin nivelin e stresit dhe përmirësojnë përqendrimin. Një vakt me peshk të paktën 2 herë në javë është një investim i vogël për shëndetin e përgjithshëm të trupit dhe mendjes suaj. Avokado dhe banane. Kombinimi perfekt për ekuilibër. Avokado është një superfrut i pasur me magnezium, kalium dhe yndyra të shëndetshme që ndihmojnë zemrën dhe trurin. Banania, nga ana tjetër, ofron karbohidrate të ngadalta dhe ndihmon në rikuperimin pas aktivitetit fizik. Kombinimi këtyre dy frutave është ideal për mëngjes ose pas aktiviteteve të përditshme, sepse ndihmon në relaksimin e muskujve dhe mbajtjen e energjisë gjatë gjithë ditës. Kakao e zezë. Ëmbëlsia që ju bën mirë. Edhe çokolata mund të jetë aleate e shëndetit tuaj, por vetëm çokolata e zezë me mbi 70% kakao. Kakaoja përmban shumë magnezium, antioksidant dhe substanca që nxisin prodhimin e serotoninës, hormonit të lumturisë. Një copë e vogël çokolate të zezë çdo ditë jo vetëm që kënaq shijen, por ndihmon edhe në relaksim dhe përmirësimin e humorit. Legumet, fasulet, qiqrat dhe thjerrzat. Këto janë ndër ushqimet më të kompletuara që ekzistojnë. Janë të pasura me magnezium, hekur, proteina bimore dhe fibra. Ato ndihmojnë në ruajtjen e nivelit të sheqerit në gjak, mbështesin sistemin tretës dhe japin ndjesinë e ngopjes për më gjatë. Një pjatë me thjerrza ose qiqra disa herë në javë është një mënyrë shumë e mirë për të ruajtur balancën minerale të trupit. Uji mineral dhe suplementet e magneziumit. Nëse ndjeni se ushqimi nuk mjafton, mund të zgjidhni ujë mineral natyror të pasur me magnezium. Por kujdes, teprimi nuk është i nevojshëm. Më e mira është ta merrni magneziumin në mënyrë natyrale, përmes një diete të balancuar, dhe jo nga suplementet artificial. Ja pra, këto ishin ushqimet më të pasura me magnezium që duhet i përfshini patjetër në dietën tuaj. Mos harroni, një trup i shëndetshëm dhe një mendje e qetë fillojnë nga mënyra si ushqeheni çdo ditë. Faleminderit që na ndoqët deri në fund. Nëse ju pëlqeu videoja, mos harroni të lini një pëlqim, ta ndani me miq dhe të abonoheni për më shumë këshilla mbi shëndetin. Faleminderit.